Mbrëmjen e sejintes në Galerinë e Artit Pamor, Nikolet Vasia u përurua ekspozita e River Cleanup Albania. Në të janë prezentuar 130 foto nga puna në teren e të rinjve vullnetar, të cilët kanë realizuar 25 aksione me qëllim pastrimin e mjedisit. Në ceremoninë e hapjes së ekspozitës ishte i pranishëm edhe ambasadori i Bashkimit Evropian në vendin tonë, Luigi Soreka. Gjatë fjalës përshëndetse përfaqësuesi i BE-s, e cilësoi Shqipërinë si vendin që ka të bukurën dhe pishën, por që duhet jetë në qendër të vëmendjes të gjithë secilit për të minimizuar ndotjen mjedisore që shpesh bëhet pengesë për zbulimin dhe ulumtimin e pasurive të panumërta natyrore që mbart. So I found the beauty and the beast, the litter. Kështu që unë në Shqipëri kam parë bukurinë, por kam parë edhe pishën, dhe një pishë të vogël. Albania is a Ferrari with a brake engaged. Shqipëria është si një makinë Ferrari, e cila e ka të ngritur pikërisht pjesën e frenave të dorës. The potential of the country is huge for tourism, but we have to take care of the environment. Potenciali i Shqipërisë sa i përket turizmit është shumë i madh vërtet, por ne duhet bëjmë kujdes për mjedisin, duhet kujdesemi për të. Otherwise this potential is lost, is wasted. Përndryshe i gjithë ky potencial kaq i madh i Shqipërisë do të humbas. River Cleanup Albania përfaqëson një grupim me të rinj aktivist, përfshirë edhe studentë të Universitetit Aleksandër Mojsiu dhe nxënës së të gjitha cikleve të arsimit parauniversitar të qytetit bregdetar, të cilët janë përbashkë për të dhënë ndihmën e tyre në pastrimin e mjedisit në mënyrë vullnetare. Rreth 9000 kg betje urbane janë larguar si rezultat i aksioneve të organizuara nga këta vullnetarë përgjatë vijës bregdetare dhe jo vetëm, në të gjithë bashkitë e vendit.